Pejgamberi ka qenë brenda shtëpisë së tij, edhe Xhabiri ka thonë selam, edhe ka trokit në derë. Ka thonë pejgamberi, kush është? Ka thonë Xhabiri, une. Të menu që pejgamberi në gjithë zonën, se shok ngusht njën. Ka thonë une. Atër ka thonë pejgamberi, unë, kuptim të qërtimit. Qka është kjo unë? Prezentohu me emën kushje. Andaj këto, pejgamberi e ka qërtu Xhabirin, edhe ka mësu se nuk lejohet me thonë unë. Të ndërruar se këtu mund të marrë mësim edhe në raste tjera. Veçanërisht për shembull kur dikush thret në telefon diken, edhe ka mundësi ndoshta njëri më të afërt, po për shkak të lidhjes së dobët, për shkak ndoshta dëgjuesit të telefonit nuk i mundësi me e detektu zonën e tij. E dikush ka mundësi më dhënë, çu s'po mangje zonën, na që po nuk tani e zonën, nuk është edhe diçka se dikush të në zonën. Ka dikush të vendon siklet, dhe është dus me silë në kokën, kush është apëton, edhe nuk e din është e përfundon telefonat, nuk di me kanë ke folë. Pse? Se të vjen keq me vetë, kush e burë, me kanë po flasë. Ndaj esenca e, shiko çfarë rregulla Islami donë të ndërron s'ka para pa, që kaq do bukur të ndërtojmë komunikim me zveti. Gjithçka tjetë e qartë. Pra në thush, selam aleikum, jem filoni. Në rregull, pastaj vazhdon folën me ta. Ose nëse shen në fjalën e parë, aleikum selam, nuk të kthen me emën që s'po të nje, lajmërohet edhe prezantohu.